Kemi një top plastik. Shtu që për me i po kreditoje të si mundemi me ushtru, topin e kong, shtu që për ndjeki se bashkë me qefi bëj ushtrimet me top edhe ndiqysh ma atraktive, ma interesant. Pak muzik, pak na i muhabet ato me dëgjoj. Hajde ndjekim storyën. Për të pasur një paraqitje sa më të mirë në fush, ish futbolisti Recep Mahmuti u tregua dhe tregohet i rrept me ushtrimet në fitness. Unë fillimisht dëshira për edhe nevoja për fitnessit, më ka ordhë qysh kohën kur kam qenë futbolist, para 6-7 viteve, më i me thonë ashtë, edhe më herët. Mirë po, nevoja ka qenë ajo arsyeja kryesore që ja kom nis fitnessit, derisa isha futbolist, edhe prej trajnerav, më ka ordhë ashtu, edhe kom fillu para 6-7 viteve, kom vazhdu me futbol, me fitness, të nkohën, ka vazhdu fitnessi më mjën qef, të nkohën ma shumë e ma shumë, edhe deri këto ku jam tash. Pas përfundimit si futbolist, arsyet kanë qenë disa lendime, fitnessin e kom vazhdu, nuk e kom dollë, edhe qefi për futbol, për fitness, veç ka vazhdu ma shumë e ma shumë. Mas ne, shoqnia, rrethe, sportistat, ashtu të nkohën, kontakti me ta, edhe kom po vetën rezultatet e vetja jam me fitness, mas ne kom vazhdu, tu i ushtru shok, të ashtu një shok ka ordhë, kom ushtru bashk, i kom di muja, kom tregu disa ushtrime, masë ne kështu ka shku të zgjanu rrethi edhe mendimin e trajnerit fitem, ashtu. E përgjatë kësaj periude, aftësit e fituara nuk i mbajti vetëm për vete. Recepi fillimisht u ndihmoi shokëve, pastaj zgjeroi rrethin me klient. Ashtu, një fillestor, momentin që hen fitness, ai qefi i tina është me post rezultatin në mrena një kohë shumë të shkurt. Edhe është kjo problem të kreta ta fillestor që sa po fillojnë, mërana një muje, dy jove, tri jove, kanë qef me po një rezultat ma të voglin. Mirë po, të i nejtë gotit të në kuën ashtë, të e motivu gjatë ushtrimeve, edhe duke i nejtë gotit me i bo ushtrimet mirë, ashtë të në kuën klientit, ashtë edhe motivoj me vazhdu fitnessin. Edhe mas ne i vinë edhe rezultatet, jo me një ku shumë shkurt, mirë po, me një periud, afatgjote, vinë rezultatet shumë të mira. Po, ato janë, ato gjithashtu bashkangjitin me fillem, të fillestort, është ushqime, pushime. Do me thonë fjetja, pushime, ushqime, sidomos të sportistat, por edhe të individat tjerë që ushtrojnë fitness. Qëto trija janë kryesore që dhëtë me njekë edhe i këshiloj edhe one, që pushimin, ushqimin edhe ushtrimet do të më konë nivel. Me arritjen e qëllimeve të se cilit fillestar në fitness, trajneri motivon me këto fjallata. Po, sot kemi vendos me ushtru për pjesën e këmve, për pjesën e kuatricepsit, hamstringot, edhe kena me bo ushtrimet për mes një topit të plastikët, edhe mujna me bo në kusht të shtëpije pa pik probleme. Kështë që mujna me vazhdu. Në të shumë të atë ushtrimet të cilat mund t'i ekzekutoni në hapsiren e palestrës, është edhe pjesa e kuatricepsit, hamstringut, e madje edhe në një mënyrë të cilën mund të ushtroni edhe në kushte shtëpije. Oke, këtë që në duhet është këtë topi plastikës, dhe mujna me fillu sot ushtrimin e porë këna me bo për pjesën e kuatricepsit, edhe mujna me vazhdu tash. Qëtë pozitën shto trupin drejt, edhe shpinën drejt, edhe vazhdu nga topin e shtyna përpora, edhe pjesën e trupit mbropa. Oke, ushtrimi dytë është për pjesën e hamstringot, për pjesën mbropa, kuatricepsit. Tash njajtë veç vendosme poshtë, me shpin i vendosme dy thamrat në pjesën nalt të topit, edhe e ngritëm peshen e belit nalt. Thank you.
Ok, për fillestor, si fillem, nuk duhet me exageru shumë ashtu me ushtrime, që me mri deri te muskuli me post ndaj problem ose diçka. Si fillem, mujna me vazhdu me vetë përsëritje në secilin ushtrim, mas ne mujna me shku të rrit gjithmonë, ka 2 ose 5 përsëritje që me vazhdu me zhvillu muskuli për qatë pjesë që na të ushtru. Duke përdorur vetëm një top të gjimnastikës, ju mund të arrini që edhe në kushte e shtëpie të vëni në funksion muskujt e pjesës e kuatricepsit dhe hamstringut, duke mos e evituar ushqyerjen e shëndetshme, deri në rezultatet që ju keni në qëllim.